Në 1 vjetorin e vdekjes së Breonna Taylor, familja e afroamerikane së vrarë nga policia vazhdon të bëjë thirrje për drejtësi, teksa qindra protestues u mblodhën në qendrën e qytetit të Louisville me thirrjet "Pa drejtësi nuk ka paqe". Më pas, familjarët e të ndjerës marshuan së bashku me demonstruesit drejt bashkisë së qytetit. 26-vjeçaria afroamerikane humbi jetën 13 marsin e kaluar pasi policia mësyu gabimisht në apartamentin e saj në kërkim të trafikantëve të drogës. Duhet të them që e vlerësoj shumë dashurinë dhe mbështetjen për Breonnën dhe familjen e saj, veçanërisht këtu dhe në mbar botën. Taylor, e cila ndodhej në apartament së bashku me të dashurin e saj, u godit 5 herë nga plumët e forcave të rendit. Vdekja e Taylor nuk u trajtua shumë publikisht për shkak edhe të Covid-19, por pas vrasjes së George Floyd dhe dëshmisë së partnerit të saj, gjykata e Louisville hapi një hetim mbi çështjen.